Mot pas moti, e vjet pas vjeti, do kujtohet dëshmor Ismeti. Kushtuar dëshmorit të atëdheut, Ismet u klaqi puk. Këto vargje që përgjeshtoj, Ismet laqit ja kushtoj. Penën në gjyva në gjakën lot, për me shkru këto rjeshta sot. Në lagjen laqaj në këtë suka, e i fmit e vetë po i rrit uka, me plët hale veç me nderë, si tradit që ka kjo derë. Shpi e njoftun, od për od, shpi me mend dhe shpi vojvod. Më të madhe në 6 fmi, uka kish Ismetin shpi. Gjithë katuni me qytetin, respekt kishin për Ismetin. Djalit dashtun, i shoqnis, shprese madhe për op të shpis, veshi robën e policis. Plët shëndet, si mal me borë, pa i ndasmen ti 100 dasmor. He, zoti mal, të kjo shim fal, shpet e gëzoj, zoti me i djal. 24 vjeç i bani, veç për të mirë, në bukë në i zani. 97, 98, në Shqipni, mori shumë jetë. Kisha në zero siguria, ligjin bante pa besia, pa i kulli puna, kulli pshteti, më i pari, isht Ismeti, djali besës. Isht djali trim, për në korës, shkon me shërbim me buk pa hangër, uj pa pi, ec makina me shpecie të zbardrita, ras një gremine, i kara, një plum mas shpine. Pa i tull në vetull shtek të balit, e fili ra nërmenit djalit, as një fjallë tjetër nuk foli, në fshat Petrushit, shpirti i doli. Me shpejtësi ka njëftu pukën, pa i, a ka burë që flet me ukën. Ja me madhe ranë këtë shpi, bash në natën e vitit ri. Atë dakik që plasi zia, po që s'qiloj mashkull të shpia, e kanë shku me herë kushtrimin për Mustafën e Milazimin, që për një muër up të shpis, morën rrugat e Greqis. S'ka ma zor kur ka ardhë zani, në bërë shpis të u ka plani, po qysh me qenë maj malë gazepi, po qysh me thanë, është vra Ismeti, pa i paskara, nën balë tërmeti. Kur ka ni këtë vdekje tranë, Edmon Laçi ashtë qunë kam, thot gajret, zotit dhasht, me Ismetin jem rrit bashk, pasha zote pereni, do të bjem sonte në shpi, me gudzim. E forcë Luani, Gëzim Laçi, Hamit Kaplani, shkojnë në Petrush, atje në kufi, pa i e kanë sjell gjenazën në shpi. Vinë me pa në varg të pasosun, mi që shokë zemrë pagjosun, ma i bura, ma i fort, pa i dhimi e lot, pas ka kjo bot. Fort gajret, atë ditë bani, baba i vet, a i u Kaplani. Thot, Allahi më pat falë, aj më mori prap këtë djallë. Nan Hazizë që porin derë, pa ke prej zotet plot djem tjerë, me Ismetin me shumalin, si kur molla të kalon djallin. Kur ardh koha për me mnda, për gjithmonë motrat me vlla, nan Hazizja mi djallë kara, e lot të saj s'po din me u tha. Zotit fali me një kallnur, dhe prap me një shpirtin të amur, po qysh mu kalë, o birë në dhe, mos mu pa ma kur me ne, për këtë burg o birë nuk je, po ervisin, ku ma le, qysh po le nusën të ve, qysh në vrau, o birë, kjërfe. Zemrat dysh po dojnë me uqa, kur mi te motrat kanë ra, e të ju ullë në banes të funit, hi e vdekje, i ra tërbunit. Mos e gëzoft ditën as vjetin, kush mas shpine qëlloj Ismetin. Për çdo vjet, kur ndrohet moti, babë se nancë, s'po shterët loti. Amanet, ju babë nan, lot e dhimje tash me lan, se Ismeti s'mun me dyrue, a i dën kangën me jaknue, e kur këtojnë kangën do vinë në shpi, në çdo gëzim, në çdo kusti, për të thinje dhe për vitri. Në ditë të çlirimit në çdo përvjetor,
Mledhim lule, i bajmë kunor, për Ismetlaçin, qëra dëshmor. Mot pas moti, vjet pas vjeti, i gjallë është dëshmor Ismeti. Lavdi dëshmorit Ismet Uklaçi, lavdi dëshmorve të Shqipërisë. Kështu do të kalojnë vite dhe dekada, dhe emri, jeta dhe vepra sublime e Ismet Uklaçit do të lartësohet dhe do të përjetësohet.